sepse ai ditëzio kujton se mund t'i shkarkoj edhe si ish deputet ata që kanë përfaqësuar PD-n ndër vite. Mësoja që kjo është e pamundur sepse ka nevojë ta di. Dhe me qira fjala, te kjo shumtia e kthimit të ftesave mbrapsht të shumë ish deputetëve për ceremoninë e vendosjes së busit të Pjetër Arbnorit. Mirë për armiqtë e betuar të popullit dhe të partisë të tipit Ridvan Bode, që kanë kryer krime të rënda kundër njerëzimit, plagët e të cilave janë ende të fresta. Po me Aleksandër Meksin, Alfred Sereqin, Fatos Bejen, Ilir Banon, Luan Skuqin, Driçim Xhepën e dhjetra të tjerë, çfarë kanë pasur këta? Apo duhej patjetër që të mos e kishe takuar kur Pjetër Arbnorin, po ta kishe parë vetëm në televizor që të shkojë në atë ceremoni, dhe me që ti ke parë shumë se ke qenë aty që nga fillimi, bën mirë gjithashtu që ndonjë ditë ti tregosh krimet që kanë kryer të gjithë ata që kanë shërbyer në këto 30 vjet si deputet të Partisë Demokratike. Të paktën kështu do të dim se kujt i takon dhe kujt jo që të marr pjesë në aktivitetet të ngjashme. PS, kuvendi kishte ftuar të gjithë deputetët e PD-s në vitet 92-97 dhe ftesat u dërguan tek selia e partisë, por shumica e tyre u kthyen mbrapsht me pretendimin se nuk u dieshin adresat.